Qendra Parisiane Pompidou ka nderuar artistin francez Christian Boltanski duke realizuar një shfaqje speciale, një opera në parkimin nën toksor të makinave. Në këtë show që nuk ka as fillim dhe as mbarim, spektatorët nuk vendosen nëpër karrige para shfaqjes, por mund të ecin në zemër të hapësirës së skenës. Gjithçka këtu ka formën e operas, hyrja, aktet, skenat, të gjitha janë këtu, por zhvillohen jo në formën originale. Prej më shumë se 15 vitesh, Christian Boltanski, një artist vizual dhe bashkëpunëtor të tjerë të tij, kanë prezantuar frytet e punës së tyre në vende të pazakonta. Ndaj edhe shfaqja e fundit, opera Fosse, u prezantua në parkingun e makinave të qendrës Pompidou. Sipas organizatorëve, në fakt, opera ka mbledhur artist vizual dhe muzikant të ndryshëm. Këngëtarët janë në makina e po ashtu dhe spektatorët, jo para operas, por brenda saj.